Një avion që dyshohet se do të transportonte për në Itali 460 kg lëndë narkotike të llojit cannabis sativa, është kapur pas ditën e kësaj të shtune në zonën e Divjakës. Në një super operacion, policia lokale dhe forca speciale kanë kapur edhe një makinë, afërsitës së cilës është gjetur dhe sasia e lëndës narkotike. Gjatë aksionit janë arrestuar piloti avionit shtetasi italian Giorgio Reformato dhe drejtuesi automjetit 35-vjeçari Saimir Bajrami, të cilit janë gjetur 27.000 euro. A i ka qenë emigrant në Itali dhe kishtë ardhur në Shqipëri 2 ditë më parë. Të dhënat e operacionit i bëri të ditura Ministri Brëndshëm Saimir Tahiri. Në orën 14:20, një avion i vogël ka bërë ulje në plazhin e Divjakës, ku është dëmtuar duke thyrë njërë nga rrotat dhe helikën. Avioni është gjetur bosh, ndërkohë që pretendimi i shtetit italian është se ka bërë ulje detyruar për shkak defekti teknik, gjë që pritet të verifikohet nga hetimet. Paralelisht, policia e shtetit dhe policia kufitare e zonës, së bashku me forcat e ndërhyrjes shpejt, kanë bërë rrethimin e zonës, ku dhe është identifikuar një makinë tip Mitsubishi me targë AA794EU, me një kërkesë droge të llojit hashish, si dhe disa çanta me lëndë narkotike në afërsitë makinës. Në vlerësimet fillestare, mendohet të jenë rreth 460 kg lëndë kanabis. Në vijim të hetimeve, policia e shtetit do informojë më shumë për këtë ngjarje dhe sigurisht, nëse avioni dhe forestrata e kapur në këtë zonë janë pjesë e një tentative për trafik të palishëm të lëndë narkotike. Avioni ka ardhur nga Korfuzi në datën 8 maj rreth orës 10 dhe është ngritur këtë të shtunë nga Rinasi. Sipas të dhënave, avioni ishte nisur për në Abruzzo të Italisë. Piloti ka kërkuar leje për të parë bregdetin dhe ajo i është aprovuar nga kontrolli civil. Pas 20 minutash, fluturim janë fikur pajisjet identifikuese dhe mjeti ka humbur nga radarët e kontrollit. Në aksion janë përfshirë forca të shumta policie që kanë bërë të mundur edhe arrestimin e shtetasisë shqiptar, i cili në momentet e para është larguar me vrap nga vendi i ngjarjes.